Шкодерлёция мир седжета. А по мне, я мики ветер, ну комар молы мчит бейта, а тут комар патетер. Куе шкодер кштел кренаре, кот сифорт, кот спрейчеликут, кейчин руди смон шиптаре, а шмуер ну кере прейфикут. Сина вет си кем шешни, те ара паш дашни кем дзан, а тер ише нерубни, Por kur qepin që ke lën? Sot kur erdha me vetur edhe zbritën bacadhek, pash pes largut mija drur që më përshnet që në tanë lezet. Ma dzenbes kam kjasif mija, kretu në myta në lëte gas, shkoder ne në dërinia e prej qepit po pëlqas. Po autoritetet mu e mderin, nuk më lejun me hynë qytet, su se unë kisha kolerin, masin gjepa s'kisha lek. Me gjithte si ilegalisht, ty flutrumi i male e kodra, nga dy fjale miqasisht, po jo usam nga radio shkodra. Në kod zogut ati zokhorit, Shqipnin lop në pikture bam, ku ministrat pa far zorit, në cicat saja lashin nam. Shkoj fashizm në italist, komunizmi shkoj në fetet, të shërcaj demokracis, a i met në cic haqet, Shqipnis lop a i mët në i fele, për në i ujkë që janë nësa shmop, apo ujqët janë badele, rëndës bashku të i kulot. Kete drejto karnival që po flet në këtë mënyrë, prap ka mët në i ujkë special i pa shpirtë dhe i pa aftyrë. Janë kriju 100 parti, për Shqipnin thonë për luftojmë, për si kurva të rëndë ju gri, këtu Shqipnin dreqohë për qojnë. Njër parti ka humë vaznia, tonë ministre dojnë në zgjallë. Koran halë dhe Shqipnina, mëllkon vedin që i ka pjell. Bojnë shamat, si do gradveja, rëshon Shqipnin dojnë me qitë në dritë. Në parlament fillën beteja, vëse pushke në skërqit. Tërë partinat ka zanëzin, dhëmë po shkyhen ka luftojnë. Këto dhe drejtë që thënë ledvejnë, vëse Shqiptarët më stakzojnë. 100 parti linën gjdo ditë, 1000 linën gjdo sahatë, për janë vetëm 2 partit që kërkojnë me ulanë e gjakë. Njën angreh e tjetëra shgreh, duen Shqiprinë të ndajnë në copa, njën e leh, tjetëra shtë leh, që po shkojmë në ka Evropa. Bile Evropa po banseri, ka në grih në vla me vla, e do thona ja me vedi, ke si vlas në shkurë s'kam pa. Dal nga dal, her fus, her malit, ecë në Shqipni demokracia, do Shqiptar po kjajnë prej halit, se po më kamet Shqiperia. Mos në ndajnë pari a kortuku, jem një racë e jem një gjak, po u grime në hanë ujku, apo ujqër kemi pak. Kem gabu, gabu me rashte, muslimonë dhe të krishten, kur i lypshim ujqit jashte, e ata i kishim men. Qka pëj banë Shqipnës Shqiptari, ty e dar 100 parti, si a ka bëllë knjes gospodari, Miloševiti e kompani, që kërkojnë të glabrojnë Kosovën e mavonë dhe Shqipnin, po miliona në miqëqohen, Kur se zhgullin i lirin, ne sot kemi miqë zvërtete, miqë që në shpatla e majnë botën, a në miqë plasin atjen knet, Shqipni i son i rrujshin rotën. Shtërno vedin pra Shqipni e të dhash gjithmon e mara, të shiren demokrasi mos lërshit më balë, për ecë për para. Shkodra jote, shkodra jone, prim për para se mretesh, sepse kjo se kur gjithmone ka dhash gjakun që trimnesh. Historia e 2 prillit nuk harrohet për këtë jetë, dërsa të mërisë drita adilit shkodrës nami ka me imet. Si oso ku kanë kur të barotit, zjarë edhe kështjallës partijës, unë gjallë poka a kastriotit, bom shpërthej shkodrë alirisë. Shkodrë kur mos të nalë të vrapi, këtë nuk të thonë shkodrë mizore, kush nuk dënë të plasë në vëndë si krapi për Shqipnin të je revolit. Karnival ne në raf pika, politika ka shumë fjallë, ikin të shma politika, një zërë dhe kjesh i bardhë. Në për balta a hoqe keqë, apo e ka mali jushit, në plehna e balti jenë ba për dreqë, thu se jenë bulakët trushit. A i për plehna të saj mëllarë, grumullu e kodër më kodër, marë e tur po qytetarë, të lamë kështu qytetin të kodër. Këti qytet e në lullevile, në pas të ti qytet me namë, Sot i vjen era shumile me të rahunt për e ere së ranë. Rukë të bukra u banë me gropa, shkojnë vetura të tykë që i valë, jemi ba me i marë gratë hopa, mas në binë në për kanale. Shihat vajzë që shkojnë të i qeshë, të ju përdralë që ka zbanë kërkush, në trupë tonë bojnë a veshë e njeshë,
nuk avajs për djallë në rush. Shia tjetërën vajs sa i pen, vesh në trup tingli majmun, si kur del në fushë qen, vetëm breket ka për fund. Shihet gjutë sa i kalibob, që zinxhir ka vun në të kamës, thonë që i natë ka pia që drogë, sa njanin veshja hangri samës. Bile thonë, me shpif nuk du, lëtë me nërë sa i shkyet planësi, një adhet burra thonë ka në ru, për e dhe si ka dalë shansi. S'po kja i plehën atë qytetit, se këta fshihin me i makin, për në kja në zemra për sikletit, plehën atë njerëzë, ku që i fshin, të në shku rrugë s'ka fusha firës, shëh një plak me vjelin në dore, s'po njetëta, jem hila i files, në zanë për kongët popullore. Në zalkirit gazëshem, jemi në pritjet karnivalit, kemi vdek, për prap bajnë hëngë, se a kjef qefin ku shkodranit. Jem me osën e faltores, këll shiroka me motor, të falushin qef të revolis, e gjun miqën shtrimi mi vërë. Karnival, kur je me drecin, nuk diniri si vepren. Miq ka dha miqis, në marë të keqen, kur në shani në sulmon. Një kë miqja pas ka thënë, në humor shkodra ka vestnamin. Bëll me kemë thot, i shkodran, në kom kalën dhe oqeanin. Shkodra njët në bot të gjanë, për humor dhe për hoka. Dhe këte e din, gjdan të shkodran, vetë se diqka, miqë koqa. Pa e thëmë në mënyrë shesnore, qa shkodrani i vërtet, edhe dekun të i shku në vore, ashtë në rëzik me qitë në i bejt. Për te humori ashtë buke pjekun, ashtë si frima për frimër. Ska shkodran sa do të metëm, që me shtru nuk zjarë humër. Shkodat blej kërpuc për i hadhet, bëjshin lirë i 10.000 lek, 10.000 pluma mrashin balit, këta si janë shqica, por uqë në të lek. Mishi e djallë thuj me dorë spreken, peshku a banë zëtë një me frak, për i pa ushqimit e cim deshim, për në bimë këpështijet në barkë. Pa më rritmi të ura bunis më dolin para disa grepa, që masodhen mëret hunës në një futun durët në gjepa. Unë ju thash, jura aftë e mira, nuk kam lek për ju o vla, i kam gjepat plët me bira, karnival të pasur nuk ka. Në përshat në pedhla më kanë majtë, në pedhla mjaltë kam ra në gjithë, më kanë të përru të pedhla në strajtës, binin ta e u me të shimë në fëtë. Faliminerit popullësis që me pështenua këta agrep, se për atë të policis kështu i meta dhe pa brek. Me gjithë meta që ka shkodra me atë vërfri që në trupin gjeshet, prëpë ka forcë kjo më ba hoka, përsëri ka hi e mretneshet. Kur në nuk deskonga në shkodrë, shkodra shkret një diskotek, këmë njësoj si me dashë në sofer, këmë njësoj si në shtratë të i vdek. Kjo në anë mret në shnera vendit, Shqipnis morrat për a hek, e shfar morrash, rrish në qenit, njëllë në trup të shmira vjetë. Dhe pse vujti 15 vjetë, në anë miqë të saj, shqiptar, nuk e lëshon fronin e vetë, përët në Shqipnia është në sofer të parë. Demokracia sa këtu hyni, liaj gojtë qepun me grepë, të qigoje si hoqë druni edhe trupi ka masnet. Në shkodra tonë, lëni misë shkodra, shpërthej drita fushë se shpatit, mëritën mëne e fusha kodra për i rëzafash të rëzafatit. Vinë masnune e karajfilat, këtu që unë shkodra djelë pësysh djetë, për këta drilën të rëndafilat, ku në dashni dy palë bimë dekë. Me ta keq për në i rini, në i vajzë zuke me kërën qëpë, që e të redë vedin narratije dhe zhytet në bashkë dhe në fëpë. Në një vajzë zdo burë oblike, dë burë t'jaksëm, luj drec luj, dhe gjenë burën shpi publike, nuk qëtë mjëllët kur vëndi hujë. Karnival fusha malcina, kërkojnë dvesh ty shkodra dënë, në qofë që ty të zë makina, vëndë me të marim në avion, pëse nuk ardhe kësaj për në verë, në zemra tona je për herë.